Çfarë bëhet në Moskë, zoti Pumo? Qetësi e madhe, Luan. Po, nuk ndjehet lufta, çmimet, tregu? Lufta vazhdon, lufta sjell vdekje, sjell trishtim, sjell vuajtje shpirtërore, edhe për njerëzit këtu. Gjithë njerëzit që njoh, që kontaktoj unë, janë njerëz normal, njerëz që ju vjen jashtëzakonisht keq për atë popull, por nuk kanë ç't bëjnë. Nuk kanë ç't bëjnë sepse nga njëra anë është rritur kontrolli shtetëror mbi mediat, do me thënë, mediat opozitare tashmë janë larguar nga skena. Nga ana tjetër, ka një unifikim të popullatës, sidomos të popullatës provinciale rreth Putinit. Do me thënë, kam mbështetje tashtim. Kam mbështetje për mendimin tim edhe për faktin, sepse ata shikojnë Perëndimin si një armik konkret që po merr masa kundër jo vetëm kundër Putinit, jo vetëm kundër oligarkëve, por edhe kundër njerëzve të tjerë që s'kan të bëjnë fare siç thon ata.